Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Ne duhet të lejojmë frymën e Perëndis që të na ndryshojë dhe të na transformojë, të na bindë për mëkat. Ne jemi shenjtëruar në Jezus Krishtin dhe duhet të ecim në shenjtërinë e Tij. Ne vuajmë kur shohim mëkatin në botë dhe nuk e durojmë dot atë. Fryma e shenjtë do të jetë udhërfyesi ynë për të na mësuar, për të na kujtuar fjalën e Perëndis dhe për të na bindur për mëkat. Transformoni, ndryshoni, bëjeni një krijesë e re. Perëndia e dërgoi Jezus Krishtin për të transformuar njeriu që u degradua në këtë botë për shkak të djallit, për të sjellë njeriu e ri në Jezus Krisht. Në vijim ju ftoj të ndiqni pjesën e 5 të mesazhit, lejo frymën të përdor ty nga pastor Shkëlqim Baraku. Do t'i tregoj, do t'a bind botën për mëkat. Dhe bota është rreth e rrotull te, e ti se bind për mëkat. Pse? Se ti do t'i jesh i mirë me te. Ti nuk merë autoritetin e frymës së shenjtë. Nuk i ke dhënë autoritetin tënd frymës së shenjtë. Në vendet që kanë jo përparim ekonomik, pavarësisht se janë të dyja së bashku, sepse kushdo që do të besojë në Jezus Krishti, do të ndjekë Jezus Krishtin, do të ketë bekimet që ai ka premtuar në Bibël. Amerika është vend i bekuar, është e vërtet. Edhe një Amerikan, ndoshta pak e revoltuar, kërë thanë, osa shumë kini ju Amerikanët, ishim në një fshatë dhe predikonim. E tha, ne kemi, tha, sepse ne lavdërojmë dhe ne kemi vajtur në atë tokë për të lavdëruar dhe për të adhuruar emrin e Jezus Krishtit. Dhe ne lavdërojmë çdo të dielë, ne lavdërojmë çdo javë emrin e Jezus Krishtit, më shumë se kudo në botë. Dhe nëse ka një vend që është vend i parë në botë që adhurohet emri Perëndis, emri Jezus Krishtit, është Amerika. Prandaj Amerika ka ende shpresë për të qenë një vend i bekuar. Pse? Sepse bekon Jezus Krishtin. Mund të vesh në Amerikë ti, edhe mund të mos vesh jetë të lumtur. Unë di plot që janë në Amerikë, dhe e di se bëjnë një jetë mizerabël. Dhe prindrit e tyre mburen me jetën e tyre, thonë, o, oh, sa mirë kanë fëmijët, kur do të vete edhe unë atje? Sepse fëmijët gënjejnë ndaj prindërve të tyre. Nuk të regojnë të vërtetën, nuk duan të shqetësojnë, janë në largë, nuk duan të japin plagë. Por me njerëz të tjerë që si kanë asgjë, i thonë, jemi shumë keq. Por mos tregoni nga shtëpia. Jemi keq, jemi pa punë. Njërë me punë e njërë pa punë. Ka njerëz që janë të bekuar, ka njerëz që janë. Kush do të thres emrin e Jezus Krishtit, është i bekuar këtu, është i bekuar në Amerikë, është i bekuar në Kanada. Kush thret emrin e Jezus Krishtit këtu, është i bekuar në Amerikë, është i bekuar në Kanada, është i bekuar në Kinë, është i bekuar në Zelandën e Re, është i bekuar kudo që të vë. Ai që thret emrin e Jezus Krishtit. Nuk është vendi se ku ti vete, është se te kush ti vete. Nëse ti vete në Jezus Krishti, ke bekime. Unë kam miq në Amerikë, shqiptar, ata punojnë për ne. Janë të lumtur, janë të bekuar. Dhe nuk e ndjejnë përgjeshje të vinë këtu. Dhe nuk e ndjejnë përdojnë gjithë madhe se janë atje. Po janë të bekuar, sepse i shërbejnë Zotit atje ku janë. I shërbejnë Zotit, adhurojnë Zotin, adhurojnë Perëndin. Pra, njerëzit janë me plagë në zemër. Njerëzit kanë plagë, por i mbulojnë me një letër. Hape zemrën tënde, lere frymë në shenjë të vi brenda te. Dhe nëse shikon mëkat rreth rrotull te, vere në dukje. Verja në dukje mëkatin vllajt tënd, të afërmit tënd. Sepse fryma e shenjë për këtë është në këtë botë. Dhe shumë njerëz duan të jenë të mirë për vete. Nëse është e mundur fryma e shenjë të flasë me një mikrofon, jashtë me, po jo brenda me. Prandaj shumë njerëz ka doktrina të ndryshme, ka denominacione të ndryshme, që nuk e pranojnë pakëzimin në frymë të shenjtë, sepse diçka brenda tyre ka frikë, sepse fryma e shenjtë do të dëshmojë për mëkat, për drejtësi, për gjykim, djalli është gjykuar. Nuk i vjen mirë djallit të flasësh ti kështu, por fryma e shenjtë nuk merakoset për djallit, sepse ai e ka marrë gjykimin. Prandaj, përgatitini zemrat tuaja, hapini zemrat tuaja dhe pranojeni frymën e shenjtë. Transformoni, ndryshoni, bëjni një krijesë e re. Perëndia e dërgoi Jezus Krishtin për të transformuar njeriu që u degradua në këtë botë për shkak të djallit, për të sjellë njeriu e ri në Jezus Krisht. Amin. Por ka dhe disa ekstreme. Ne duam që fryma e shenjtë na përdorë
Por frymë e shenjtë, nuk do të përdor një njëri që se një fjalë në Perëndis. Ta bëj shërbëtor të Perëndis. Që të jesh shërbëtor i Zotit, duhet të njohësh fjalën e Zotit. Duhet të njohësh fjalën e Perëndis. Jo vetëm i bindur, po duhet të ketë diçka brenda te. Jezus Krishti i thotë dishepujve të tij se do të vi frymë e shenjtë, do të vi ngushëllusi, ai do të bjerë mbi ju. Në Gjoni 14:26. Por ngushëllusi, fryma e shenjtë, që Ati do të dërgojë në emrin tim, do t'ju mësojë çdo gjë dhe do t'ju kujtojë të gjitha këto që ju thashë. Me vëmendje, fryma e shenjtë, le ta themi të tërë së bashku, është mirë ta mbajmë në mendje një gjë të tillë. Por ngushëllusi, fryma e shenjtë, që Ati do t'a dërgojë në emrin tim, do t'ju mësoj çdo gjë dhe do t'ju kujtoj të gjitha këto që ju thash. Amin. Ne nuk jemi në kohën kur Jezus Krishti është. Ne që ta prekim me dorë, siç ishin dishepujt. Por ne kemi fjalën e Perëndisë të shkruar në Bibël. Ti mund ta lexosh. Ka shumë besimtarë që e lexojnë Biblën dhe zbulojnë thesare. Zbulojnë thesare. Dhe kanë dëshirë të predikojnë. Dhe kur vjen momenti që ta bëjnë realitet dëshirën e tyre, të predikojnë për para njerëzve, stepen. Unë ftoj predikusa në radio. Me gjithë shef, vinë pasaj, pse? Ato që kanë lexuar ndoshta? Ato që lexojmë më përpara, e lexojmë fjalën e Perëndisë, komplet Biblën e kemi lexuar, s'na kujtohet asgjë. Ju që jeni studenta, që jeni në shkollë e dini shumë mirë, mësoni, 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 vetë atje, na mbajt goja. Çfarë more? 5 me zim ma dhanë. Po ti mësove ke 3 muaj që po shuhesh, i thua, duke mësuar. Nuk e di, më mbyll goja, të tëra i dinja, u tova, nuk e di. Nuk e di. Po në qofë se ne në lice artistik ishte shkolle e bukur, sepse që në fillim ishte një tabel e madhe, nuk ishte e vërtet, por vërtet e shkruar, por ishte në mendjen e gjithë se cilit e qartë, kush hyn në këtë shkolle e mbaron, mos ki frikë nuk mbetesh. Në lice artistik ishte shkolle arti dhe nuk pyese njëri se do të mbetesh, nuk mbetesh e në atë shkolle. Qardo që të bëheshen, mbetën njërë 300 veta, 200 veta në vjeshtë, erdi ministria tërë e bënë dhe pasaj duhet vetëm të pastroni në borin e shkollës dhe tërë kaluan. Të gjithë kaluan. Atje kur ngrieshe që ti ishi në regull pedagogët me kartat dhe me regjistrin që ti vërtet u përgjigje mirë, të kishin dhe dëshmitar për këte, ngriu filanin, ngrieshe ti. Dhe ngrieshe, ja këtu bangot e siçiane, këtu ishin tërë nxënësit e ti rinje këtu, jo atje. Në gjimnas këtu të thonë, ajde këtu, këtu, pëshoni ju, mos tregoni. Ti rinje atje, profesori bende si kur po bande dojnë shënim, na fol një qikë për këte dhe për atë, mirë, këtu në bante librin e ta ledzonte. Bravo, ik, hullu, 10. 10 e merë, e dinda ju që po kopjonje. Po të kishit ju në provim dike që t'ju vinde t'ju theshte, e di qarë mendojnë kur janë maturantët? Jo të gjithë maturantët. Po matura thonë që është me e vështira nga tëra provimet që mund t'jene në universitet, është stresi madhë. Kishim një në shkollë në maturë, ishte nga Peshkopia, një djalë. Ai në provim nuk e di se qarë provim, histori partije në base, se di qarë, nuk kishim nga këto matematike gjera tila në maturë, por në atë provim ai tërë librin, tërë pyetjet e provimit, nuk e di se ku, në një libër që mund të ishte 3 cm, një blok, me 4 cm, dhe me lente, me 100 lapsa, ollo njerën bënde majnë milimetrike dhe shkruante, ollo tjetërin bënde majnë milimetrike dhe shkruante, kishte marrë dhe një lente, dhe kishte tërë pyetjet e provimit atje. Dhe 5 mori pas. Se nuk i gjende dot. Nuk i gjende dot. Ata të tërë shikonin pedagogët dhe e dinin këtë gjë dhe qeshin, por deshet kishte diçka.
Pra ti pregatitesh, ti mund të di shumë gjera, por do di keq që të kujtoj. Trurin do di keq që të kujtoj. Trurin ten do shpirtin ten. Por në qovë se ti e lexon tër fjalën e Perëndisë, ti ke nevojë për frymën e shenjtë të ti kujtoj të gjitha ato që Perëndia ka thënë në këtë libër. Asgjë nuk të kujtohet. Jezus Krishti e ka thënë këtë. Por ngushëllusi, fryma e shenjtë që Ati do dërgojë në emrin tim, do t'ju mësoj çdo gjë dhe do t'ju kujtoj të gjitha ato që ju thash. Të gjitha ato që ju kam thënë në këtë libër, thot Perëndia, fryma e shenjtë do t'ju kujtoj. Fryma e shenjtë do t'ju kujtoj. Kemi nevojë që fryma e shenjtë të na kujtoj fjalën e Perëndisë në dy drejtime. Unë jam pastor dhe vi për para jush dhe unë dua që fryma e shenjtë të më kujtoj fjalën. Unë nuk pregatitem këtu, asë nuk pregatitem me shkrim. Këto janë, po t'i merni, këto janë 5 pika, 4 pika, 3 pika ndo njërë, dhe këto do t'i marë Ilda në radio, eri merë si merë dhe do t'i ndajë në pika, do t'i bëjë programin e radios e tjera e tjera. Por nuk kesh këj mesajji, të flasësh një orë, nuk janë dy fletë. Duhet dini 15 minuta, janë 14 fletë. Pasaj vazhdojnë më tutje se sa faqe mundet të venë. Por fryma e shenjtë, do të shpenzoj kohë duke lexuar fjalën e Perëndis, do t'i lutem Perëndis në frymë edhe me mendjen time. Do të lutem në frymë të shenjtë, në gjuhë të panjohura edhe me mendjen time. Fryma e shenjtë do të më kujtoj për para jush. Por do të pregatitem, sepse ju keni ardhur këtu të dëgjoni fjalën e Perëndis, jo gjykimin thjesht të Perëndis, por premtimet e Perëndis, së bashku dhe me gjykimet, por në rast të parë, ju keni ardhur për premtimet, për shpresë, për inkurajimin e fjalës së Perëndis. Dhe është një moment tjetër kur fryma e shenjtë do të na kujtojë. Fryma e shenjtë, Jezus Krishti thotë, kur të jeni përpara kundërshtarëve, përpara armiqve tuaj, as mos mendoni se çfarë do të thoni. As mos lexoni, as gjë prej gjaje, fryma do t'ju jap në atë moment. Nëse ju doni të shpallni ungjillin, nuk jini përpara armiqve tuaj. Ju duhet të lexoni fjalën e Perëndisë. Nëse ju doni të jetoni në standardin e Jezus Krishtit, ju duhet të lexoni fjalën e Perëndisë. Dhe kur të jini në prag në derën e mëkatit, edhe fryma e shenjtë do të tërheqë. Jo, kjo është mëkat. Nuk do të thuash më pasaj, nuk e dinja që s'është mëkat. Nuk e dinja që s'është mirë, nuk e di që s'është veprim i drejtë. Një fëmijë i vogël, një miku ton, ishte i vogël, ja 10-12 vjeç, në shpinë tetosime, në katë pesë, ishin në balkon të vendosur 5 vazo, 6 vazo me lule, dhe i vuri gishtin kështu prëmp, edhe rëzoj njerë. Dhe rëzoj këtë vazo, rëra përdej, po e thanë, tronditën, thanë, po sigur ti ishte njëri do të kishte vdekur. Si e rëzove, si e bere këte, e thanë. Ju së më thatë mos e rëzo. Ju nuk më thatë mos e rëzo, thaje. Kurse fryma e shenjtë brenda te, do të thotë mos e rëzo. Dhe ti nuk do të thuash, do të nuk më the. Por nuk është vetëm ty si fikosh, por në frymë të shenjtë, ti gjenë fuqi, ti gjenë forcë, të largohesh nga mëkati, dhe të besh drejtsinë. Jo vetëm të largohesh nga mëkati, por të besh drejtsinë e Perëndisë. Merë një të vendim të pagzojni sot në frym të shenjtë. Ti shërbeni Perëndis, ti shërbeni në drejtsinë e ti në standartin e Jezus Krishtit. Ti jini drita e Perëndis, të kini paqen e Perëndis në zemër, jo paqen e botës, dhe të gëlltitni mëkatin, e ta pranoni mëkatin si gjë të shenjtë. Vuani për mëkatin, për gëzoni në Jezus Krishti, gëzoni në paqen e Perëndis. Vuani për mëkatin, për gëzoni në paqen e Perëndis. Amin. Dëgjuat pjesën e 5 të mesazhit, lejo frymën të të përdor ty nga pastor Shkëlqim Baraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuela@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.